Sa është ka thënë një rast në Gjermani, kur isha dikun afër Frankfurtit, është një qytet Hanau, thirret. Edhe shkova me vllavin tim unë, me lexu një gruas pi Bosne. Ajo ishte pi Srebrenice, gruaja ishte serbink, burri ishte musliman, bosnjak. Kishin jetu dikun në Arizona, në Amerikë, po pi në Amerikë ishin kthyer në Gjermani. Thet, ai personi thet, thet non stop thet ka probleme thet me shëndetet. Jo operaci këto, jo këtu i dhem, jo këtu. Thet, veç non stop e bëjnë operacion. Edhe ja nisa mi lexu unë Rukje. Lexova harën e parë, ja nisi me livrit. I lexova harën e dytë, ja nisi ma shumë. Erë e tretë, u aktivizu. Edhe ja nisi me fol një gjuhë. Një gjuhë shka, as unë nuk i disha, po as buri saj, as vllavi. Buri saj thëtë, kjo gjuhë që ka e fol, thëtë, as nuk o shpanisht, as meksikanski, thëtë, as e brazilit, se thëtë ka pak i di, thëtë, fjaltë. Të Evropës të ti duj mi dalu, thëtë. Ajo ishte gjuha e indianve në Arizonë. Ishte e konë gjuha e indianve. Se në Arizonë atje është shumë nxehtë, sikur është shkretin është. E ajo thëtë, sa ardhët e kompetu, thëtë, që dikush është mas meje, thëtë. Sikur dikush më kanë mas meje, thëtë, me veti me pas dikon. Këtë e thëtë, s'ka kur kusht, thëtë. E kështu që dhe me thonë, kjo është dhe me thonë, shembul konkret për këto raste. S'mun është më marrë vesh, që është më marrë vesh, e këtë ja folë, gjuhën indianëve, unë s'di, s'kuptoj. E duhet me vazhdu me lexu Kur'an, deri se nuk del. Elhamdila, ose i gruas tuk, duke i lexuën, u shëru, elhamdila. Gjendë ishin kanë indianë? Indianë ishin kanë, se tha, masin e ka pa një andrë, tha, e pash një autobus të plët, tha, do njerëz i pat një orë, tha, kur si kum pa, tha. E kështë që i kam lexu, dhe me thonë, non stop i kam lexu, deri sa, elhamdila, u shëru, bile, a i gruja u këthy, dhe me thonë, qa që kishë shëndetin e mirë, shka kur s'ka besuën. Alhamdulillah. E kjo është, domethënë, shembull konkret për këtë rast.